Some leadership web, që ti të regoj disa njërzve, që thonë unë jam teatri. Unë do t'i them se ku është teatri për te. Gjithë respektin që kam për këto njërzve, po, i kam shokë, miqë, dashamirë. Ne që themi që ai teatr të ribohet, ne si përkiskemi teatrit, do t'i bëjnë e pyetja në kuj unë, djali i Letë Shllakut, artisti popullit, shkrimtari, poetit, interpretuesi i sa roleve, si në teatr, si në kinematografi. Themeluesi i teatrit Migjeni, nga Temelet, themeluesi i teatrit Skamba, themeluesi i estradës dhe teatrit Kushtarit. Kujt i përkason? Cili teatr mund i përkason? Unë e di që vetëm teatri Shkodrës mund i përkason, sepse bën genocid me njerëzve që bëjnë punën. Nuk e di çështjo ballavi që njerëzit fatkeqësi e madhe don me çdo kusht krijojnë lindje të vështira me operacione cezariane. Pse? Nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj. Kam ngelë sot në kinisi atje mini orë kur më prit rradhën për më fut në dyert e Tiranës. Më kujtu 2007 natën e vitit 3 në New York, 4 orë për me hyrë. Mu pa qefi, thash edhe New York ka kështu. Po jo këtu. E pse në gjithë ajo dallavi për një mikalim që u rënu edhe ngelim ne. Ne që s'na shoqëron policia për më në hapë rrugën, ne që i grotë të kitemi, djersin, edhe ka në kushi edhe i kryon arreste kardiake në gjana tjela. Unë e kam shumë fështirë të themë, kjo fjala shëmbje për mua është fatalitet. Unë nuk jam për fjallën shëmbje. Unë jam për atë që thotë Shakespeare-i. Teatrin e bajnë njerëzit. Mjetë thotë një qaqaf, edhe unë do të losë kryve për në time mëritin lirë me një qaqaf tiru. Aj teatr, aj ashtë gjdo parametri. Unë jam i detyruar të baj, edhe nuk baj lapsus mentis në kujtes, e kam, sepse e kam pas mikë dhe mikë shumë njërë, për mërësi se pedagogi imi që unë kur nuk kryve bashkohën e aktorve, i në rumi i madhi Kadri Roshi, më thonë të Bruno i vjen turp të dalë në atë skenë, është për i bretë zotit, se për qeveria, se për një dorë. Sot, nuk jam, nuk du të përgdhelem me asken, unë jam kjo që jam, unë jam artist, edhe i shof gjanat emocionalisht, më fali njerëzit, sepse unë nuk i përkas matematikës, nuk i përkas shifrave, unë i përkas emocioneve. Ajo godin, në atë godin kanë kalu koloset e skenës. Por mos harrojmë se dhe në stadiumin Wembley kanë kalu asat e botës në futbol. 1.800.000 spektatorë kanë kalu. E shemën për në ribatëri. Edhe është në stadiumin Dorto Kishëm. Pse e kur qeveria shqiptare? Qeveria shqiptare? Nuk e shumë. Pse qeveria shqiptare? Nuk e shumë. Flisni, sepse unë nuk i përkas biznesit, unë i përkas artistit. Të lutim. Të lutem. Përpritet, më vjen një sekondë mirë, edhe hop, hop. Lutem, zonj Shllaku, zonj Shllaku. Ke punë vetëm. Ke individ këtu që nuk e njëjta histori, më lejoni t'i referohem pak retrospektiv sepse unë kam kujtime të babait tim, edhe kush të dojë le di, që si ka dezulet i hapin. E njëjta zhurmë është bërë kur trupa e teatrit Migjeni, Menkry, Zefjubanin, Lesbushatin, Tinka Kurtin, e tjerë Vitore Ninon, kanë dashtë për me abandonu teatrin e Juzeitve, një teatr që ka citu poeti Jon Kombëtar mbrëm, Padre Gjeshtishta, fatkeqësisht që ushen për motive tjetra, po një të zhurë më pas si talan këtë teatr, po hymë teatrin Migjeni. Teatrin Migjeni zot është një teatr i parametrave fantastik, që në nërën gjithë kumë. Unë... Zotë i Shllaku të falenderoj, teatrin që nuk dumë të teatrin Migjeni. Teatri Migjeni në lejoni se në kanë vdek babalaret 90 vjeqa në artë, se kanë pas babën kur morator. Teatri Migjeni është projektuar si teatr qysh nga themelit. Teatri Kombëtar nuk është qenë i projektuar si teatr, i ndërruar. Teatri Kombëtar ka qenë një fjetore trupërojesh. Unë e kam gabim, unë mirë të qitë. Ka shpërshtypje, po të bëjmë që i pomë për në dhe e shumë. Shumë falemderit,
Ke diçka tjetër për shtuar se kam përshtypjen që duhet të gjitha mbyllim. Jam totalisht dakord. Por duhet përfitoj nga rasti këtu që kam deputet në rrugë. Ash më tepër keni një emër që i mbani për komisionin e kulturës, ligjeve. Do t'ju lutem shumë që marrë vëmendje t'i vihet punës të artistëve. Si që tha dhe ligjo, artistët janë në një gjendje të mjerueshme, janë në një gjendje një çast para fatales, jam totalisht dakord për teatrin e ri, si që jam totalisht edhe për njerëz të ri në çdo teatr shqiptar. Faleminderit dashur. Tani ky zotria ti kërkoj çik falje atyre fëmijëve që i kanë prindrit murator. Të kërkoj çik falje atyre që i kanë prindrit murator. Po i dash ta jam duke kanë murator patjetër. Të gjithë në këtë republikën të barabartë, se çaj se ke pas dopa e në këtorë. Qarës, po ata që kanë unë ato. Dhe ty, unë që shkënë në lërti. Unë forat të avokatë. Ma do mirë në të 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 të